Vllaznia është nisur paraditën e së mërkurës drejt Austrisë, ku do stërvitet për një periudhë 2 javore. Ekipi ka uturin plot duke përfshirë këtu edhe blerjen më të fundit, atë të Herald Markut, duke folur për mediat për paranisjes. Trajneri Josa ka folur për atë si çfarë pret skuadrën në këto 2 javë dhe miqësorët që ajo do të zhvillojë në Austri. Tashi është periudha më e vështirë për një trener, sepse duhet vendosë shumë gjëra. Ne kemi në mes edhe ndeshjen e Europës. Themi se jemi në rrugë drejt. Tashti do të mënohemi me kry fazën përfundimtare, duke pas parasysh dhe neshet misori që kemi atje, në Austri, me kushtet që në ka kryu klubi. Jam shumë i knajgjër për këte. Vazhdojmë punën, shumë lafët në këtë momente jam si themi ne fukarallëk. Duhet ulim kokën poshtë, sepse si zdijet në këtë momente nuk dalin gjitha gjonët si që ne i parashikojmë. Kemi të rëndeshe misore, një është e përcaktume me datë 5, të tjerat do t'i shohim kur do t'i jenë përcaktume, por më tepër se të rëndeshe misore nuk më duen, sepse neshtë dhe misore të shumëta në prishin planet stërvitore për të ardhë në gjendje sa më të mirë në neshen me Universitetet në Krajos. Ndërkohë numri 1 i Bankinë Shkodrane ka folur edhe për merkaton, duke lënë të kuptojë se me ardhmën e Markut ajo thuajse është mbyllur, e po ashtu ka bërë të ditur se Latifi këto 2 ditë do të bashkohet me ekipin në Austri. Normal është një lojtar që kam dashur vet, kam pas përshtypjet e mia para se kur ka luajt ke Vllaznia para se më shkon Partizan. E kam kërku vet, kemi një dyndje themi në mezin e fushës. Kusht jetë më në gjendje më të mirë, do të luaj. Mendoj që gjithë secili trener do lojtar në skuadër, por nganjëherë ardhjet e tepërta mund të prishin dhe disa ekuilibra. Unë interesohem shumë për ekuilibrat ekonomik në skuadër, sepse janë këto lojtarë që kanë ndërtuar skuadër, që e kanë çuar skuadrën deri këtu në këto momente, dhe ekuilibri ekonomik për mua që të jetë një skuadër e lidhme është kryesorja. Megjithatë, përsa i përket cilësisë skuadrës, ne do të shohim përpara përsa i përket pjesës sulmit, duke pas parasysh që kemi edhe një Latif i cili s'ka qenë gjendje të mirë shëndetësore gjatë kësaj periudhe. Kam komunikuar me të. Latifi besoj këto 2-3 ditë do vinë në Austri. Kuqe Blu do kthehet në Shkodër me 13 kurrik për të lënë dorën e fundit përgatitjeve për sfidën e parë ndaj rumunëve të Universitetit Krajovës, që do të luhet 8 ditë më vonë dhe ku do të tentojnë të marrin një rezultat sa më të mirë.